Qeveria deklaroj se garancia bankare për kompanin qeket e energjisë qez nuk rëndon gjepat e shqiptarve, por partia demokratike tha se kjo është mashtrim, pas e do të paguan 86 milion euro, kur në të vërtet 500 milion euro janë vetën faturat e njohura dhe të papaguara nga qez në drejtim të kompanive shqiptare. Do të paguan të shmë 86 milion euro, por në fakt Shqipëria në një proces arbitrajji do të kërkonte 3 miliard dolar amerikanë, dëmshpërblim për dëmin që qezi i soldis sektorit e energjisë elektrike si rezultat i thyrjes flagrantet kontratës për ratizimit. Do të paguen të shmët 86 milion euro dhe në të njëtën kodë parlemërojt rritja e të shmimit e energjisë elektrike, duke rënduar dy fish, bidxepat e qytetarve shqiptare. Do të paguen 86 milion euro kur këto para mund të investoheshin në sektorin e energjisë elektrike dhe këshut mosridit shmimi energjisë i lajmëruar tashmë nga qeveria shqiptare. Skandali po shqitet si sukses deklaroj Bozdo i tili në emër të partisë demokratike, tha se do të ndërmerën të gjithë hapat e nevojshëm për të bërë drejtësi në respekt të ligjeve të vendit dhe të interesit të shqiptarve.